Natyrisht se koha ka për dëshmuar marrëveshje më të re, vëmëro, do pëmëna edhe vlen. Qeverisë dhe pushtetit të ri duhet dhënë atë një shëndicin e famshëm. Ama riorganizimi i pushtetit, çfarë ka përlemruar kryeministri Arçëm? Dhe kursi që po duket në raport me fshinjë, sikur do t'i nxjerr punë opozitës së re, sidomos asaj shqiptare për shkak se nuk ka dyshim se veprimet e pritshme në të dyja planetet, në politikën e brendshme dhe të jashtme, do të jenë të kapshme dhe të matshme. Pushteti matet me atë që bën e jo atë që thotë se ka për të bërë të martën e 28 maj, kur dhe u konsistua legislatura e 11 e kuvend në Maqedonisë së Veriut, me fitoren absolute dy fish të VMRO dhe PMNE, në prezidenciale dhe parlamentare, dhe me një polarizm të imponuar nga partia Mizotaqis, ndër shqiptarët e pse jo dhe Maqedonisë shqiptare, shtrohet çështja e filozofisë së strategjisë nga veprimet politike dhe atë në rrafshin e brendshëm dhe atë të jashtëm. Jam ndër ata që mendojnë se fituesi përkasin të gjitha, por ma dhon mendja se mënyra se si u shnua kjo fitore së djathtës maqedonase dhe hapat e parë drejt riorganizimit të pushtetit, domos si do të prodhojnë diçka më shumë se stuhi në gotë, në planin e brendshëm dhe atë të jashtëm, për shkak se duhet ashiqare se po instalohen në pushtet një grupim interesaxhins, relativizimin dhe balancuesish, që nuk është se jam për t'u pasur lakmin, për shkak se në politik nuk vlen ajo nga jeta fetare, bëj si thotë Hoxha e jo si bën Hoxha. Politologu Maqedonas, Ivon Veliçkovski, në një shkrim në rrjet sociale jo më larg se dje, të thua shumë esel skison sfidat, dhe problemet që presin Maqedoninë e Veriut nga fitoria bindëse e VMRO dhe PMNE-s dhe kursi i paralajmëruar, ai shkruan, rreziku nga majorizimi është real, me këtë rast majorizimi mbi shqiptarët është vetëm mjet për legitimitetin e sundimit të sistemit financiaro patriarko klerikal mbi të shumicën pro Maqedonasit dhe nuk ka më lidhje me partitë, sidoç të quhej shteti në hapësirën e Republikës së Sotme në Maqedoninë e Veriut, në vazhdimësisht nga periudha pas luftëve ballkanike. Konkretisht pranimi modelit të majorizimit edhe para dhe pas luftës së dytë botërore, Maqedonasve ju imponohet si pikë referimi për dëshmuar besnikërinë dhe përkatësinë ndaj sistemit. Paralelisht kjo do të thotë se pranojnë se veçëna maqedonase varet ekskluzivisht nga mbrojtja panslaviste nga Moska në kuadrin evropian dhe nga Beogradi në kuadrin ballkanik. Mbi këtë bazë në periudhën 45-91 Maqedonasve ju ofrohet një përshtypje e hapësirës dhe të gjithë të tjerëve në Republikën dhe rreth saj me përjashtim të popujve konstituiv të veteratës. Gjithsesi përshtypja e përsisë është shmecimin e detyrimit të nënshtrimit dhe maqedonave sistemor. Kjo ilustron dhe shkurtimisht jugo maqedonizimin, që u largua në mënyrë të pakthyeshme me IRIM-n. Marrëveshja e kornizës ori të Prespës dhe Sofjes, edhe në shtëpi edhe ndërkombëtarisht shënuan fundin e supremacisë sistematike, financiare, institucionale, e cila edhe pse imagjinuar mbi jo maqedonasin në fakt i shtypi, varfëroi dhe i shpënguli maqedonasit me pasaporta bullgare. 100.000 e kusur para një dekade, sot ndoshta edhe më shumë, prandaj këto tre marrëveshje, të cilat Maqedoninë e Veriut nga orientale kthye në përkatësi europiane dhe euroatlantike do të mbeten han në sytë e elitës së ardhshme të qeverisë se përkatësisht nga partnerët e saj sipas vjes së zjarrit të kumtuar nga Gjikeri para një dekade, dhe atyre do t'i kundërvehet duke i insistuar instrumentet e tyre që nga balancieri deri te zbatimi i emrit kushtetues, duke u munduar që në ta të tërhiqë edhe opozitën. Kjo së pari u bë i qartë me narrativën e partive maqedonase, të cilat së bashku me median detyrimisht u deshin ndihmën e udhëzimeve të bosëve të tyre. Manjat jugosovjetik dhe më 2024 prodhuan rezultate zgjedhore për të përsëritur rrethanat e viteve 98-99 dhe trendi u konfirmua nga përçarja në Komoa për hapat e nevojshëm për marrjen e Tomosit për autoqeverisin nga patriarkana e komunike. Përmbajtja si zgjedhje mes njohjes së supremacisë dhe mes barabartëve si kish kombëtare në Maqedoninë e Veriut apo vetëm kishës etnike sipas kutit etnofilist, majorizues dhe supremacist të Moskës të garantuar nga Tomosi për Beogradit, dhe kështu në vitin e 34 të pavarësisë, pushteti duhet të përgjigjet nëse vërtet duani Maqedoninë e Veriut unitare, europiane dhe euroatlantike. Sinodi duhet përgjigjet cila është më e vjetër. Kryedioqeza e Ohrit apo Patriarkana e Pejës, ka shkruar politologu në dritaren e tij në Facebook, do të thojë një vlerësim katërsiprisht i qëndrueshëm dhe kuptohet për ata që kuptojnë dhe duan të kuptojnë, pra kurfara të mbetje. Natyrisht se koha ka për dëshmuar marrëveshjen më të re, VMRO, PMNE dhe vlen. Qeverisë dhe pushtetit të ri duhet dhënë atë 100% e famshëm. Ama riorganizimi i pushtetit çfarë ka paralajmëruar kryeministri Arçëm dhe kursi që po duket në raport me fshinjet, sikur do të nxjerr punë opozitës së re, sidomos asaj shqiptare, për shkak se nuk ka dyshim se veprimet e pritshme në të dyja planet, në politikën e brendshme dhe atë të jashtme, do të jenë të kapshme dhe të matshme. Pushteti matet me atë që bën e jo atë që thotë se ka për të bërë.